Mirëmbrëma dhe njëherë gjithë. Sapo mbaruam mbledhjen e Këshillit Kombëtar, në cilën jam antar dhe prej 11 vitesh që marr pjesë në atë këshill, ishte hera e parë që kishte aq shumë folës. Dhe ka një arsye. Sepse para 2 vitesh kur filluam foltoren, çiruam fjalën. Dhe duke çiruar fjalën, mposhtëm frikat. Dhe duke mposhtur frikën, sollëm shpresën që sot jemi këtu. Ndaj në 20 shkurt, ne jemi të çiruar nga frika. Sepse fjala jon, zemra jon, ideali ynë, investimi ynë si demokrat, por dhe si shqiptar, është krejt i lirë për të çuar deri në fund. Diçka që në fund nuk e mbaruam dot. Rrëzuam bustin, por jo hijen. Rrëzuam komunizmin, por sot Edi Rama ka më shumë pushtet se Ramiz Alia. Nga 52%, nga 52 investitorë strategjik që përfitojnë atë statusin që shtetëzojnë tokën e shqiptarëve, vetëm 2 janë tuaj. Ne jetojmë në ekonomi shtetëzuar. Ne jetojmë në një parti shtet ku për një votë të japin një vend pune. Ndaj më 20 shkurt, nuk dalim për Sali Berishën, nuk dalim në fakt as për Partinë Demokratike, nuk dalim as për këshillin ton kombëtar, dalim për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Dalim për të arzuar hijen, dyshimin, çdo mbetje, çdo fundërrinë që ka mbetur nga komunizmi i cili sot po e shpopullon Shqipërinë. Në 20 shkurt, dalim për familjet tona, për fëmijët tanë, për të ardhmen tonë në këtë vend, sepse atë që nuk e bëri Turku, nuk mund ta bëj Edi Rama. Të rrëzojmë bustin, të rrëzojmë komunizmin, të rrëzojmë çdo fundrinë që ka mbetur dhe që po e copëzon Shqipërinë. Ndaj, eri përsëris, sot ne nuk kemi frikë, sot ne jemi të bashkuar. Asgjë nuk na ndan nga fitoria, asgjë nuk na ndan nga njëri tjetri, nga veriu, nga jugu, por dhe nga besimet tona dhe nga bindjet tona, sepse sot po luftojmë për Shqipërinë, për të çuar në fund atë që e filluam 33 vite më parë. 33 vite më parë betejë filloi për ta mbyllur më në fund me një Shqipëri europiane, jo vetëm me një ëndër, por me një realitet, me një projekt. Ndaj, pa humbur kohë, i jap fjalën dhe liderit ton, i cili do ta prirë këtë rrugë, profesor doktor Sali Berishës.